Rikthehemi në pjesën e tretë të Insider, po flasim për ecurinë e kursit të këmbimit valutor, konkretisht atë euro dhe lek. Është bërë tani më traditë e çdo fund viti që euro të zhvlerësohet ashtu sikur se edhe në sezonin veror. Megjithatë, kemi pasur faktor të shumë për gjatë këtij viti që i kanë thyer ndoshta këto sezonalitete duke pasur rënje në periudha të ndryshme dhe tani këtë dhjetor shohim një trend të vogël rritës për gjatë dy javëve të para. Po për më shumë do të kemi krahas zonjës Prunida Esaj e cila vazhdon me ne në këtë pjesë të tretë. Ne bashkohemi me Skype edhe zoti Dritan Vakaj, drejtori ekzekutiv i Shoqatës së Zyrave të Këmbimit Valutor, mirë se vini në Insider. Mirë brava dhe faleminderit për ftesën. Këtë vit është e njëjta pyetje që bëhet çdo vit nga të gjithë shqiptarët. Shohim për momentin jemi sipas Bankës së Shqipërisë në kursin e 102.26 lekëve, megjithatë cilat janë pritshmëritë e tregut zoti Isaj se si do të vazhdojnë në javën e vijim. Pak më parë zoti Meka tha që mund të presim tani një rënje të euros për çka këtë faktit që qeveria shqiptare do të detyrohet që të shpenzojë atë suficit që ka për edhe deficitin për ta plotësuar buxhetin. Në vetë dhjetori, si që dhe vjetë përbëtit për vite me radhë, është e pritme që të ketë një rënjë të euros. Sigurisht fillimi dhjetori të gjeti në nivele ndoshta disi më të vogla se që ishin pritshmëri tona, por kjo e ndikuar edhe disi nga ndryshimi normës bazë të interesit. Por qeveria ka qenë realitivisht e kutësyrë në shpenzimit e veta, gjë që ka ndikuar në një farë mënyrë në mungesën e ofertës për lek në treg, çka detyrimisht ka bërë lekun disimet e shtrejt. Nëse qeveria vazhdoi të investojë në lek, atëherë kjo do të thotë që do kemi një farë stabilizimi të euros, pavarësisht se duhet të thënë që jemi tani më në një ekuilibër të ri i cili do të kishte çudi e madhe që do kishte ndryshime të jashtëzakonshme pasi jemi në nivelin në harkun e 2 viteve, besoj jemi në nivelin e minus gati rreth 20%, kështu që është një ulje e ndjeshme, por oferta për euro në treg vazhdon të mbetet e lartë. Zonja Saj, tradicionalisht ajo çfarë ka ndikuar kanë qenë remitancat. Nuk janë akoma të vogla, 1.4 miliardë euro vitin e shkuar, po ashtu edhe këtë vit projektohen në rritje. Megjithatë, nëse flasim për edhe periudhën e verës, por edhe veçanërisht fund vitin. A zënë sot akoma sot një rol kaq të madh për të ndikuar të kursin? Sigurisht që remitancat kanë rolin e tyre. 1.2-1.4 miliard euro hyrje në ekonomi nuk është shifër e vogël, krahasimisht edhe me shifrat tona të prodhimit brendshëm bruto, por këti faktori unë mendoj që janë shtuar tashmë rrugës, edhe 2-3 komponentë të tjerë të cilët gjithashtu kanë ndikimin e tyre në këtë zhvlerësim të euros. Ne këtë vit kishim një hyrje fluks turistësh në nivele shumë të larta, të cilët gjithashtu edhe raportohet që kanë pasur edhe shpenzime qofse do ta marrin prorata më të larta. Pra, ka pasur një fluks hyrje nga turistët, të cilët i kanë dhënë një hov, po themi, veprimtarisë në monedhën euro dhe hyrjeve të cilat tashmë kanë ardhur me një sezon të zgjeruar. Pra kemi hyrje turistësh jo vetëm në 3 muajt e verës, po kemi flukse hyrëse që nga marsi dhe deri në tetor nëntor, sërish vihen re shifra mjaft pozitive në lidhje me turizmin. Tjetra është që ne po e shohim të paktën gjatë këtij viti, ndoshta edhe në vitin e kaluar, po jo me këtë lloj intensiteti, janë investimet e huaja në pasuri të patundshme. Pra, flukset hyrëse nga jashtë, të cilat kanë për qëllim blerjen e pasurive të patundshme dhe siç raportoi ndoshta nga shoqata, nëse nuk gaboj burimin, 34% e transaksioneve tregtare për pasuritë e patundshme këtë vit u kryen nga jo rezidentët. Që do të thotë edhe këto janë flukse hyrëse të cilat jo vetëm kanë shvlerësuar euron, po mbajnë edhe çmimet e pasurive të patundshme në nivele të larta, edhe deri diku të papërballueshme në zonat qendrore për familjet shqiptare. Në qoftë se do t'i shtojmë kësaj me një farë rezerve, sepse nuk kemi një vlerësim se sa të hyrjeve informale të monedhave tuaja, përveç lekut, sidomos euro dhe pandi, të gjitha këto luajnë rolin e tyre në këtë zhvlerësim të euros dhe në mënyrë kaq të ndjeshme gjatë këtij viti. Tani, që të them unë kush e ka pasur ndikimin më të fortë, nuk jemi në gjendje, por të gjitha të marra së bashku kanë ndikimin e tyre dhe prodhojnë efekte të tilla. Sigurisht edhe paksimi ofertës lekut, siç edhe e përmendi zotria, edhe ai ka rolin e vet, kështu që të marrë të gjithë së bashku nuk janë pak faktor, të cilët në një mënyrë ose në një tjetër krijojnë këtë situatë në treg.
Zoti Vakaj, duhet të pyes për faktin që euro ka qenë relativisht shumë e ulët në këtë periudhë, veçanërisht në fundin e nëntorit. A është frytëzuar ky moment nga individ apo edhe biznese për të rritur edhe për të bler valutë për nevojat e tyre në muajt në vijim? Ajo që është fakt është ne kemi arritur në një pikën më të lartë historike të rezervës valutore në bankat e nivelit dytë nga shtetasit shqiptar. Kështu që besoj që kjo nuk është një arsye, sepse përndryshe do kishim rritje të vlerës që është vlerësim të saj, pra nuk e shoh këtë si një element ndikues, por pa diskutim, një element të rëndësishëm ka pasur edhe, si që u përmendëm më herët, turizmi i zgjatur, sezoni i zgjatur turistik, ka pasur përmirësim të rezervës hidrike, pra kemi pasur një vjesht relativisht të pasur me shira, që ka ndikuar në ulljen e nevojës për të importuar energji elektrike, që është një zë i rëndësishëm në shpenzimet që ne kryejmë jashtë, pa diskutim dhe kursi këmbimit është një çmim, pra është një ekuilibër i cili arrihet nga ndikimi i shumë faktorëve, pra është ndër ato elementet i cili prekët, qoftë nga politika monetare, qoftë nga politika fiskale, qoftë nga mbështetja për investimet e huaja, apo vetë konjunkturat të ndryshme në tregun ndërkombëtar. Kështu që në këtë prizëm është e vështirë të thuhet që këto shpërsime preken vetëm nga një indikacion i vetëm, apo nga një element i vetëm, çka është disi relativisht, prapë vazhdo të mbetet surprizë për mi remitanca. Pra ne kemi rritjet vazhdushme të remitancave dhe pse kemi kaluar, le të themi, mbi 30 vjetë në emigracion. Kështu që gjithkush ka pasur prishmërit që, po themi, pas maturimit të fazës parë, të gjeneratës parë të emigrantëve, remitancat ishte e prishme që do uleshin, por në fakt, nga vitin e vit, vetëm kemi pasur rritje, pavarësisht për themi që kanë pasur ndryshim shtetet të ndryshme, kanë zënë peshë specifike të ndryshme, por remitancat kanë ardhur gjithmonë në rritje dhe vazhdojnë të jenë element i rëndësishëm dhe është një hyrë, nëse mund të themi, për të cilën ne nuk është se kontribuojmë, pra është një hyrë pasive e cila vjen direkt injektohet në ekonomi që pa diskutim ka tekin e vetë dhe në kursin e këmbimit. Zonja Isaj, për faktorët që ne analistohen gjithmonë nga ana zyrtare që kanë çuar në këtë rënje të eurës, investimet e huaja direkte, rritja e fortë e turizmit, duke hequr më njëan pastaj parat që vinë në mënyrë informale, a ndoshta për njerëzit duket e pak e çuditshme që ne mund bëjmë projeksione, por a është bast i sigurt të thuash që euro në vijim do të rritet, që pse themi që këta janë indikatorë dhe ne presim më shumë investime, më shumë turistë? Në rast se këto indikatorë do të rriten, këto do shkaktojnë një zhvlerësim të mëtejshëm të monedës euro dhe të paktën projeksionet ato më të guximshme kanë qenë që euro të indeksohet me lekun në masën 1:100. Nëse do të shkojmë më poshtë, pastaj kjo do të përbëj, nuk është një first, sepse ne kemi pasur një situatë kur euro kaloi edhe poshtë 100 lekësh. Në fund korrikut. Por pastaj ky lloj trendi pastaj do duhet që të rivlerësohet edhe të merren masa dhe shumë e vështirë që të merren masa, me thënë drejtën, sepse Banka e Shqipërisë, pavarësisht ndërhyrjeve që bën në me qëllim stabilizimin e kursit të këmbimit, nuk e ka tagër të vetë që të ndërhyjë në regjimin e kursit të këmbimit. Kështu që gjithçka varet nga shkëmbimet tregtare. Në rast se ne do vijojmë, do kemi një ecuri të mirë turizmit, një ecuri të mirë të remitancave, siç e vëmë re, një hyrje konstante, po themi, të paktën nga këto elemente të cilët janë zyrtare dhe janë të shprehur, euro do vijojë, do mbetet në pozitat dobta. Nga ana tjetër, nëse oferta e lekut do vazhdojë të jetë shtrënguar, sepse ajo ka rolin e vetë balancues, pra në qofë se qeveria tashmë në këto rritjet e pagave, me investimet që mund të rimari në 3 apo 6 muajt e ardhshëm, apo në projektet tila të cilat sigurojnë një injektim të monedës vendase në ekonomi, kjo mund të shërbejë si faktor stabilizues, por jo si faktor përmbysës në gjykimin tim. Pra sërish në kemi likuiditet në euro në atë nivel që unë nuk shoh trend rritës për euron.
Mund të jetë i stabilizuar, por jo rritës, të paktën në periudhën afatshkurtër 3-6 muaj. Ndoshta zotria është më i ndjek më nga afër edhe është më në dieni të tendencave, po në gjykimin tim duke konsideruar këto faktorë që folëm, kjo është pritshmëria. Zoti Vakaj, në mendjet e shqiptarëve është vendosur ai raporti 1:1, pra 100 lek për kursin e euros. Është më shumë një vi reale apo psikologjike që krijohet në mendjet e njerëzve? Tani, çmimi është perceptim, pa diskutim. Dhe ndikimin kryesor e ka perceptimi, pra fakti që ne perceptojmë që mund të ketë një vlerë të caktuar, pa diskutim e bën atë pastaj më të vlefshme apo më pak të vlefshme për ne. Por 7 miliard depozita në euro, në një ekonomi që nuk e kap 14 miliard GDP, në është relativisht e vështirë të flasim nga pikpamja, po themi, e logjike se pastër ekonomike. Pastaj, pa diskutim, ne kemi parë situata paradoksale, pra në kohën kur euro në treg ndërkombëtar fuqizohej në Shqipëri, dobësohej. Kjo sigurisht i ka ato elementet e vetë deri diku pastaj që e humbasin mundësinë për t'i shpjeguar, por është e pritshme që Shqipëria si destinacion turistik dhe rritje kapaciteteve në mënyrë të ndjeshme turistike do bëjë që ne kemi akoma më shumë prurje të rezervës valutore nga turizmi. Ndërkohë nga anë tjetër kemi edhe sektorin që e përmend në mënyrë të vazhdueshme, sektorin e pasojave të patundshme, i cili është një treg i cili në ndryshim nga i gjithë rajoni e jonë, nëse marim Balkanin për edhe morë, zë një pesh në GDP, dikur rrët mes ata ishtë 25% në vit, që nuk e zë në asë një nga vëndët e rajonit, dhe e gjithë industria e pasurive të valuajshme është ndërtuar mbi bazën e euros, që ka në i farë mënyrë, do rris akoma dhe më shumë tendence për të pasur gjendje euroje në treg, sepse kemi edhe është fakta një më një fluks të rritur dhe absolutisht që ka kapur nivellet më të larta të historike të investimeve nga jo rezidentet. Të pjesë e rezidentet pasaj mund të konsideruar edhe shqiptarët, por sigurisht ka pasur veçanisht Europa veriore apo verilindore ka pasur tendence, ka synuar Shqipërinë si një treg për të blerë pasuri, kryesisht në zonën e, po themi, zonën turistike, por palën në njënë dhe Tiranën si një treg në rritje dhe një treg i cili po njëf, po themi, vlerësim të shpejt të pasurive të patundshme. Zonja Saj, ndërkohë është një debat i vazhdueshëm në ekonominë shqiptare, nxitur kryesisht nga eksportuesit, të cilët me të drejtë ndoshta në këmbëshërimin e tyre sa herë që kemi këtë rënje, nga 3 lekë në kursin e këmbimit në një periudhë të shkurtër, fillojnë edhe përmendin një element, të ndryshojmë kursin apo regjimin e lirë të kursit të këmbimit që kemi ne sot. Sigurisht që nga qeveria dhe Banka e Shqipërisë ka qenë një derë mbyllur për këtë propozim. Në gjykimin tuaj, është i drejtë vazhdim me këtë regjim të lirë? Shiko, fiksimi i kursit të këmbimit do sillte pasoja në ekonomi. Në përgjithësi, në një treg të lirë, qoftë ky treg monetar apo treg financiar apo treg i përgjithshëm, çdo ndërhyrje arbitrare do shkaktonte përshtjellim. Sidomos në rastin në cilin ekonomia jonë ndodhet, do ishte shumë e vështirë që të merë një vendimi tilë. Është bërë dikur, por këto, kjo është një periud e hershme e te i kaluar tashmë, ne nuk kemi kushtet të tila të stabilizuara ekonomike, ne operojmë në një situatë inflacioniste. Ne edhe vetë nuk e dim saktësisht se sa ku vendoset leku ynë, okej, tregu lëviz, është regjimi tregut lirë, por nuk kemi një ide të sakt, pra nuk kemi analizat të mbështetura që të dim saktësisht se si mund të indeksohej leku me euron, në mënyrë që në një periudha fatmesme kjo të rezulton të një përpjekje e sukseshme. Unë do thoja, çdo ndërhyrje, çdo sforcimi tregut, qoftë në kahun lartë apo në kahun poshtë, dhe çdo ndërhyrje, dhe prandaj përmendat edhe që Banka e Shqipërisë, pavarësisht që mundohet të ketë një efekt stabilizues, nuk e ka në tagrin e vetë. Çdo ndërhyrje prodhon efekte negative në ekonomi. Mund të favorizohet një rikah, mund të ndëshkohet kahu tjetër, dhe nuk e dim se si kjo mund të influencoj, po themi, indikatorët makroekonomik dhe të ketë
të shkaktoj dëme edhe më të mëdha se sa, po themi, situatën që është krijuar me eksportuesit, për cilët pa tjetër kjo është një situatë shumë problematike, vetëm se edhe kjo i referohet regjimit të tregut të lirë. Pra, shkëmbimet tregtare në kushtet e një zhvlerësimi të euros, lëvizja e parë që bëhet është rinegociohen termat e kontratave, rinegociohen kushtet e shkëmbimeve, rinegociohen termat e të bërit biznes. Ndërkohë që ti kërkosh qeverisë të fiksoj kursin e këmbimit, kjo do prodhonte efektet të tjera në ekonomi, të cilat jo gjithmonë, me shumë probabilitet do ishin të padëshirueshme. Megjithatë, me qeverinë nga një anë që është nga përfituesit më të mëdhenj me uljen e kostove për shërbimin e borxhit, pra interesat e borxhit paguajmë, jo interesat, për borxhin në tërësi do të paguajmë më pak, qoftë do të kishim ndoshta një anë të kundërt, një zhvlerësim të lekut, nuk do ishte pa imagjinueshme të shihnim edhe një ndërhyrje. Unë nuk do thoja kështu. Kjo nuk është një situatë e cila ka të favorizuar edhe të ndëshkuar. Qeveri sigurisht që ka konvenuar situata e euros së dobët, sepse edhe ata kanë të njëjtën, përdorin të njëjtën logjikë financiare që përdorim edhe ne, por nuk e kanë shkaktuar atë, sepse nuk mund ta shkaktojnë, pra nuk mund të jenë prodhues të kësaj situate. Nëse i kthehemi sërish diskutimit të eksportuesve, sepse është një situatë shqetësuese, unë sërish do t'i sugjeroja, sidomos bankave të nivelit të dytë, të promovonin fort instrumentat mbrojtëse, ato që quhen në bankingun global hedging instruments, të cilat bankat i kanë, po për një arsye apo për një tjetër, mungesë edukimi financiar, kompleksitetit të këtyre instrumentave, pamundësisë për t'i hedhur masivisht në treg dhe për të folur dhe për të bindur bizneset që t'i blejnë, nuk janë përdorur. Ato janë një instrument shumë i mirë në situatat të tila, kur ne kemi një situatë kaq kaotike të indeksimit të monedave. Kështu që janë kontratat forward, ka mundësira të cilat i japin një mundësi më tepër eksportuesve të mbrojnë veten, të fiksojnë kursit të kompakt, të që i kërkojnë ata qeverisë, në fakt, ata e bjen dakord me bankën, bjen dakord për një kurs të fiksuar këmbimin në të ardhme, dhe me ato pastaj operojnë në situatën e tyre komerciale. Por që ta bësh këtë një faktor kombëtar, ka pasoja të tjera pastaj. Ndërkohë, Zoti Vakaj, do të pyes për një tjetër aspekt i cili sulmohet shpesh si një faktor për rënien e euros, që janë parat informale, parat e pista, ato që hyjnë në mënyrë klandestine në Shqipëri, të padeklaruara dhe këmbehen lirisht në tregun valutor në Shqipëri. Tani, ne nuk kemi të dhëna eksakte se sa është kjo shifër informaliteti dhe është e vështirë që të bjerë mbi ju kjo barë për të pyetur se sa para të tila konvertohen në lek në Shqipëri në çdo ditë. Me jetë, dua të pyes sërish, çfarë peshe kanë ato dhe a mund të kishim një kontrol më të madh nga institucionet për të mos patur këtë ndikim të madh të informalitetit? Atë këtu të kemi parasysh, unë sigurisht kam mbi 15 vjetë që merë me pjesën e pandarimit pasimit të parallë, financimit të terrorizmit dhe e kam pjesë të fushës time këtë gjë. Duhet kemi parasysh janë dy element. Është ekonomia informale dhe është edhe ekonomia kriminale. Pa diskutim të dy janë element shumë të vështirë për të matur. Dhe domosdoshmërisht ka ndikim edhe në kursin e këmbimit. Pra nuk mund të përjashtojmë në mënyrë absolute nga ky element. Megjithatë, nga pikpamja e pjesës kriminale, le të themi, është relativisht është zyrat e këmbimit valutor, bankat janë subjekte të rregulluara të mbikëqyrura si nga Banka e Shqipërisë, si nga Njësia e Inteligjencës Financiare. Kështu që këmbimi këtyre fondeve apo nga aktiviteti kriminal është relativisht i vështirë në këto institucione. Të paktën nga ana rregullatore, por më lejoni që t'ju ndërhyj këtu, që në qoftë se ti shkon me 1000 euro, me 1001 euro, siç është kuadri rregullator, nuk ma kërkon njëri kartën identitetit sot në shumë pika të këmbimit valutor. Pa diskutim që shkencit e ligjit ekzistojnë kudo, por unë kam absolutisht me knajsi e them që ka zyra shumë të strukturuara, apo jam e dominancë, ato të cilat kërkojnë edhe mjetin identifikimit edhe kryen raportime prandaj Njësisë Inteligjencës Financiare, tani ndryshuar emri, etj. Por ama, nevoja për ta këmbyer euro në Shqipëri, nga pikpamja e një kriminali, një dikujt që ka fondet nga aktiviteti kriminal, është relativisht e vogël, sepse pasuritë e paluajtshme tregtohen në euro, makinat, automjetet tregtohen në euro, pushimet tregtohen në euro, pra
Përgjithsisht, vetëm një gjë që mund të të duhet lei, po është ndoshta për të paguar në bare kafe dhe në, ku ta dijon, në ushqimore. Pra, nevoja për ta konvertuar këtë para në treg, duke rritur mundësinë e detektimit nga ana institucioneve ligjzbatuese është relativisht e ulët për shkak të këtyre faktorëve, çka prapë është një paradoks. Jemi ndër rast unik, vend i cili nuk e ka euro, monedhë zyrtare, që ka një përdorim kaq të lartë euros në ekonomi. Unë kam pasur diskutime dhe e kam mbështetur dhe e mbështes idenë e pengimit të penetrimit në mas kaq të gjerë të euros, duke ulur efektin që do jepnin politika monetare apo dhe fiskale në ekonomi. Vërtet, para disa muajsh, Ministri i Financave deklaroi që ne kemi për shkak të rënjës së kursit këmbimit, pra zhvlerësimit të euros, kemi zbutur inflacionin importuar, por nga ana tjetër, një shtres shumë e marginalizuar, si që janë eksportuesit, janë prekur në mënyrë të ndjeshme, në mënyrë katastrofike dhe veçanërisht duke konsideruar pastaj që ne kemi një mbështetje për eksportuesit ndër më të voglën në rajon dhe absolutisht më të voglën në Europë. Kështu që detyrimisht, për shembull, unë këtu kam në mendje Poloninë, Kroacinë deri tani, apo dhe rastin e Maqedonisë, të cilët kanë vendosur që të gjitha transaksionet e tyre të brendshme të kryhen në monedhën vendase. Kjo në një farë mënyre, i jep, sigurisht nuk jemi dhe nuk është në tavolinë mundësia që të ketë një kurs fix, si që përmendit dhe zonja ka ndikim absolutisht të paknaqëm, por ama një kontrol më i shtuar në mënyrën e kryerjes së transaksioneve së brendshme, pa pikë diskutimi, do na jepte më shumë mbrojtje nga luhatjet të tilla të kursit këmbimit dhe do jepte më shumë efektivitet dhe instrumenteve të përdorura pas nga Banka e Shqipërisë. Banka e Shqipërisë ka arritur të blejë diku rreth 200 milion euro, por në një ofertë 7-8 miliardë euro që ka tregu sot, është absolutisht minimaliste dhe nuk është kjo fare objekt apo në objektiva të Bankës së Shqipërisë as në funksionet se përse Banka e Shqipërisë ekziston, kështu që në një farë mënyrë janë një sër komponentësh të cilët duhen marrë konsiderat. Pra ne kemi pasur iniciativa të Bankës së Shqipërisë për deorizimin, po ndërkohë kemi edhe sot që flasim një përqindje shumë të lartë të kredisë dhe nga institucionet financiare në euro. Pra, pavarësisht se Banka e Shqipërisë ka tentuar të vërë një farë kontroli, i cili nuk ka qenë efektiv dhe nuk është shkruar më tepër se sa zbatuar. Gjë që na bën të jemi sot në këtë situatë ku ne flasim për pasiguri, për shtresat të cilat humbin, pa diskutim qeveria ka qenë e përfituar, nëse mund të themi, por sigurisht kur ekonomia apo kur shtresat caktuar popullsisë prekin qeveria, sigurisht nuk është e lumtur për këtë gjë. Ama kemi edhe deklaratën e kryeministrit dhe të ministrit financave, të cilët duke shfrytzuar këtë lloj avantazhi që është dhënë me kursin e këmbimit, po synojnë të ulin borxhin dhe veçanërisht borxhin e jashtëm, i cili është bërë ndjeshëm më i lirë, çka për një po themi për një bond 5 vjeçar ka qenë është një ulje në kosto mbi 20% për buxhetin e shtetit. Në fakt për një temë të tillë kaq të ndjeshme sa euroja do të mund flisnim pafund. Mirë, të kam frikë se jam në fund të limiteve kohore për sot. Do të falenderoj zotin Vakaj, pashtu edhe zonjën Isaj që ishte me mua në studio. Ndërkohë të dashur miqtë, do rikthehemi sërish në Insider ditën e premte në orën 20.